Presidenti Zelenski qëndodhet në Arabinë Saudite për të marrë pjesë në takimin e lidhjes arabe. Thank you. Le të premten përmes internetit në takimin e G7-s, ndërsa të dielën do të udhëtoj për në Hiroshima, ku do t'ju bashkohet udhëhecve të 7 demokracive më të pasura në ditën e fundit të bisedimeve. Udhëhecit e G7-s pritet të vendosin sanksione të reja kundër Rusisë me qëllim dobësimin e aftësive të Moskës për të financuar luftën e saj në Ukrainë. Në një takim me kryeministrin japonez Fumio Kishida, presidenti Joe Biden tha se grupi ndan vlerat të përbashkëta. Masat përfshin mbështetjen e popullit të Ukrainës, nërsa ata mbrojnë territorin e tyre sovran dhe mbajtjen e Rusisë përgjegjëse për agresionin e saj brutal. Shumica e sanksioneve janë vendosur nga SBA-ja, kryesisht mbi asetet e ruzve, me vlerë mbi 58 miliard dollar. Udhëhecit e G7-s lëshuan një deklaratë pas takimeve me dyert të mbyllura, ku thanë se mbështetja jonë për Ukrainën nuk do të lëkundet. Ata u zotuan se do të qëndrojnë së bashku kundër luftës së paligjshme, të pajustifikueshme dhe të paprovokuar të agresionit të Rusisë kundër Ukrainës. Rusia filloi këtë luftë dhe mund t'i jap fund kësaj lufte, thanë ata. Viti i kaluar ishte viti i sanksioneve. Unë mendoj se ky vit është viti i zbatimit të këtyre sanksioneve, si dhe për të shqyrtuar se çfarë kontrollë shtesë për eksportin mund të vendosen për të siguruar që Rusia nuk është në gjendje të siguroj kapacitete ushtarake dhe të teknologjisë që i nevojiten për të zhvilluar luftën e saj. Megjithatë, grupi nuk do të shpallë një ndalim gjithëpërfshirës për mallrat e eksportuara në Rusi. Takimi i nivelit të lartë gjithashtu do të përqendrohet në kundërshtimin e asaj që grupi e quan shtrëngim ekonomik të Kinës, apo praktikat ekonomike që Pekini i shfrytëzon për të rritur ndikimin tek shtetet e treta, të cilave ju ka dhënë hua apo ku ka investuar. Gjatë takimit unë doja të shprehja vendosmërinë e palëkundur të G7-s për të mbështetur rendin e lirë dhe të hapur ndërkombëtar të mbështetur në sundimin e ligjit. Kërcënimet bërthamore të presidentit rus Vladimir Putin kundër Ukrainës së bashku me valjen e provave me raketa të Koresë së Veriut dhe arsenalin bërthamor të Kinës që po zgjerohet me shpejtësi kanë të kontribuar që Japonia të bëjë çarmatimin bërthamor një pjesë të rëndësishme të takimit të G7-s. Ndërsa samiti u hap të premten, udhëhecit e vizituan strukturën e vetme që është ende në këmbë pas bombardimit me bombë atomike të qytetit në vitin 1945 nga SBA, tani një memorial për paqen.